Është vërtet që një fëmijë 7 vjeç humbi jetën pas disa orësh në spitalin tonë, pas një terapie intensive, pas një ndërhyrje intensive me një ekip, me një staf i cili u angazhua totalisht për t'i dhënë jetë kësaj fëmije, por në fund nuk u arrit. Arsyeja paraprake është një gjendje virale, forma e rëndë, ende nuk mund të flasim dot për grip, pasi kjo kërkon analiza, dhe tashmë është ngritur një grup ekspertësh nga Ministria e Shëndetësisë, të cilët do të vinë të diskutojmë rastin në detaje, në pikpamjen shkencore, për të dalë një konkluzion përfundimtar. Vajza ka ardhur pas orës 16:30, e kanë sjellë prindrit, pasi kishte bërë një gjendje lipotimie, pra gjendje të fikti. Fëmia në shtëpi ka rënë pa ndjenja. Familjarët e sjellin këtu, mjeku i rojes bën vlerësimin maksimal, bën shtrimin urgjent, në ky moment fillon të merret edhe mjeku i rojes në mënyrë të vazhdueshme, pasi rëndohet fëmia pas orës 19:20, thirret edhe ekipi tjetër ndihmës. Familjarët na raportuan që fëmia kishte mbi 3-4 ditë me temperaturë shumë të lartë, për të cilën ju jepshin antipiretik që quhen pra kundër temperaturës, dhe ndofta rezultati i kësaj, kuptohet që këto fëmia dhe nuk han, nuk i shqehet mirë temperatura dhe gjithë problematikat e tjera që shoqërojnë këto raste, bën atë që ne thamë gjendje lipotimie të fikti në shtëpi.